Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrin, përshëndetje të dashur miq, ja ku po ritakohemi këtë herë për t'u pozicionuar pak tek ferma VIP. Ditën e djeshme në Instagramin e tij, Akili në një farë mënyre e tregoi të vërtetën për largimin nga ferma. E tregoi të vërtetën për pjesën që Akili ka dalë nga shtëpia. Do me thënë, Akili thotë që mua mu bë një padrejtësi. Tani çuditërisht, unë e di që Eduardi dhe Arbana kanë patur një afrimitet të jashtëzakonshëm me Akilin. Por, ku bë padrejtësia për Akilin për mendimin tim, nëse do ta quajmë padrejtësi? Unë mendoj që Akili luajti me shumë kokë fortësi në fillim. Dhe duke luajtur me kokë fortësi dhe duke mos i respektuar rregullat e Agait që në këtë formatin po të lexojmë, do me thënë rregullat e këtij formati, Agai ka një rol shumë të rëndësishëm, nuk është si në Big Brother që, do me thënë, shkilen rregulla, që vllau i madh nuk e respekton njëherë pikëpari veten e vet, toleron banorët gjithçka për klikime. Siç duket, Eduardi është i prerë në këtë format. Unë do të bëj një fermë dhe qëllimi i kësaj fermës është që fermerët brenda të jenë të përpikt në urdhërat e mia ose le të largohen nga shtëpia. Do me thënë, Akili atë natë njëherë nuk e respektoi sfidën fare, pasi që ja dha të drejtën gresës, gjë që në fermë nuk ka ndodhur ndonjëherë. Së dyti, nuk dëgjonte urdhërin për të ndruar rrobat, do me thënë për t'u veshur dhe për të shkuar në sfidë. Dhe unë mendoj që kokëfortësia e Akilit, edhe ai uni i madh i ndërtuar në lojë i Akilit, e detyroi Again e madh që të largojë Akilin nga shtëpia, sepse kishte patur kërcënime, kishte patur ofendime, etj, etj, etj. Por në thelb, a e meritonte Akili që të del nga shtëpia? Unë mendoj që Akili nuk e meritonte që të largohet nga ky format, sepse Akili ishte duke bërë një lojë të dyfisht. Do me thënë, i dha një ngjyrë të bukur fermës, i dha një lloj energjie fermës, që unë personalisht, duke njohur Akilin si humorist në Portokalli dhe në për formate të tjera që Akili ka marrë pjesë qoftë edhe si aktor, kam pritur jashtëzakonisht shumë nga Akili. Unë kam pritur që Akili do të ishte një bombë e fermës që do ta bërthente audiencën televizive. Por Akili ndoshta ferma e mbërtheu dhe nuk arriti dot ta jep këtë gjën. Tani u përfol që Jonida ishte plani në një bashkëpunim në fakt me produksionin për të nxjerrur Akilin nga ferma. Do me thënë, u përfolën këto gjëra që Jonida, Sara kishin komunikuar në një farë mënyre për të hequr Akilin. Unë nuk e shoh shumë, se po të ishte Jonida në këtë lloj komunikimi, Jonida mbrëm nuk do kishte dalë nga shtëpia. Tani mos përballimi i fermës e nxori edhe Jonidën nga shtëpia. Unë Jonida si këngëtare dhe mendoj që Jonida u prek pak që i dhan suport Sonit, që e reklamuan jashtëzakonisht këngën e Sonit, që i dhan vëmendje Sonit. Jonida nuk kishte vëmendje dhe ndjente veten të do me thënë, ndjente veten të pa vlerë brenda këtij formatit, e bëri që të merr vendimin që të largohet nga ferma VIP. Dhe Jonida doli sepse nuk i përballon dot sfidat, por unë nuk e mendoj kështu. Unë mendoj që Jonida u prek jashtëzakonisht shumë nga mos respekti që produksioni ja bëri natën e mbrëmshme dhe që i dha vlera Sonit.